Agjencioni i spektakleve Albanian Event Production për herë të parë në Ulqin organizon Miss and Mr. Children 2015. Rreth 60 fëmijë nga mosha 6 deri në moshën 13 vjeçare, vajza dhe djalm janë përzgjedhur nga të gjithë shkollat fillore të konkurrojnë në këtë event i cili mbështetet nga komuna Ulqinit. Me datë 18 dhjetor në orën 19:00 të gjithë të pranishmit në amfiteatrin e Qendrës për Kulturë do kenë mundësi të jenë pjesë e spektaklit ku bukuria dhe talenti i fëmijëve do të jetë në qendër të vëmendjes këtë natë plot surpriza. Për televizionin Teuta, Albana Çakshiri, organizatore dhe moderatore e këtij evenimenti të rëndësishëm, shpjegon në hollësi të gjitha detalet e kësaj ngjarje. Sigurisht që është një eveniment që vjen në vazhdim në aktiviteteve të ndryshme artistike që zhvillon agjencia jon dhe në kuadrin e Miss dhe Mr. Children Albania 2016, ne kemi përzgjedhur për gjatë vitit 15 qytete të rëndësishme në Shqipëri pa dyshim, në Kosovë, Maqedoni dhe Malin e Zi, dhe i vetmi qytet në Malin e Zi, i cili ka privilegjin të jetë përzgjedhur nga produksioni, është Ulqini, dhe si që shikoni këta fëmijë të mrekullueshëm, janë ata që do të garojnë në skenë, do të konkurojnë, do të përcjellin spektakël, emocione, do të marrin duar trokitje pa dyshim në një natë magjike, e cila do të jetë nata ndoshta më e bukur e jetës së tyre fëmijërore. Do të ketë shumë çmime natën e madhe të spektaklit, do të ketë padyshim të ftuar, këngëtar, ajo që është më e rëndësishme do të ketë një juri me figurat njohura të qytetit, të cilët do të votojnë për të shpallur kush janë fëmijët fitues të vitit 2015. Ne kemi menduar si një strategji dhe filozofi tonën bashkimin e trojeve shqiptare nëpërmjet fëmijëve, bukurisë dhe artit. Dhe ku kanë bukur se kështu? Se çfarë presin fëmijët nga ky spektakël, ato flasin para mikrofonit të televizionit Teuta. E unë që më njësë rolë, jam 10 vjeqe, ti në këndë shkollë më shaltito, jam në 55. Nga këtë spektakl, në spektakl për së të vitoj. Sa vjetë? Kolla se të një. Sa vjetë i kemë? Gjashtë. Gjashtë, dhe qëfar bërë ndo këtë spektakl? A të pëllqe? Po? O me në se këmë të fitu? Zëzi. Unë e gjuam Eriona Liga, jam 8 vjeqë. Kom si një natë shumë e bukur dhe Kam 11 vjet dhe jam shumë emocionuar se jam në këtë spektakël dhe pres me si pres që të vi finali. Përshëndetje, më quam Mohamed Emirovic, kam 11 vjet. Jam shumë gëzuar që këtë spektakël po organizohet në Ulqin, në vendin tonë dhe të shohim natën finale sa më të fitoj. Fituesit nga Ulqini do të kenë mundësi të marrin pjesë bashkë me fëmijët nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia në spektaklin bashkë shqiptar Miss and Mr. Children Albania, i cili do të mbahet me datë 1 qershor në ditën botërore të fëmijëve.